Skënderbeu pësoj disë fat në shtëpi, një me dy nga Kastrioti, pas takimit trajneri korçarve, Julian Ahmataj, shprej se kjo umbje nuk duhet bërë dram. Është e vërtet, ndeshja nuk pati ritëm, në fund fare u luajt me pak lojtar aktiv. Ndikoj shumë edhe skuadra, besoj që ishim të rikthyer në lojmë me entuziazm dhe ritëm. U ndërshkua me të kuq dhe na u desh që të mernin veten. Nuk ishte më kohë për të rikthyer, thot ai. Gabime ndodhin në futboll, sepse është loj gabimesh, nuk është për të bërë dram. Por, ta shikosh ndeshjen në një rast, ne nuk kemi mundur të largojmë një top dhe jemi ndëshkuar. Duhet t'i rikujtojmë gjithkujt që para kësaj ndeshje humbëm dy lojtarë. Kishte shumë lojtarë të rinj që nuk kanë luajtur. Ana psikologjike ndikon në lojë. Nuk duhet të kemi frikë nga presioni, është shprehur kryepankina korçare Julian Ahmataj. Humbjet kanë gjithmonë anë negative, sepse ndikojnë në jo marrjen e pikëve. Por për sa i përket lojës, jam i kënaqur për atë që futbollistët kanë në fushën e lojës. Kjo është në aspektin personal të futbollistave, kurse për në aspektin organizativ të ndeshjes duhet të ishim më të kujdesshëm, mos psoshim atë gol aksidentalisht, sepse ajo i dha fryte skuadrës kundërshtare dhe i dha oksigjen. Ne ndërkohë kishim lojën në kontroll, po shkoshim shumë mirë si në manovrën sulmuese ashtu dhe manovrën defensive, ishim në ekuilibër, por ai gol na prish disi ekuilibrat. Kjo ndikon shumë sidomos te skuadra jonë, kur i referohemi gjërave që kemi dhe disa mungesa të rëndësishme në skuadër që ndikojnë te performanca dhe për të rritur nivelin e lojës. Kemi një skuadër të re dhe normalisht bëhet preje çdo gjëje në fushën e lojës dhe un jam ai që duhet t'i jap indicie dhe t'i ndihmoj që të ecin dhe të ngrenë nivelin e lojës brenda fushës dhe duhet jem un ndihma e parë që duhet t'i vi këtyre lojtarëve. Pra un mundohem të bëj aq sa mundem për t'i ndihmuar këta që të ecin përpara. Të dielën Skënderbeu luan në transfert me Partizanin, takim te jetë i vështirë.